21 vjet në televizionin 21. Besnik Humolli thot ushtroj me shumë dëshirë. Mas pa përpara ka ushtroj se sa që hap buk. Buk në aspektin buk buk. Buk buk si buk buk sa. E ky është shembulli më i mirë pra se si duhet që aktiviteti fizik, ushtrimet jenë pjesë e pandashme. Bili bili më të rëndësishme se ushqimi. Po, pa tjetër. Ushqesh, besnik, qysh bre besnik shto? Qash të duat. Besnik, aje normal. Normal, në vertikal, po. Trupi, po t'kallëzon që e bën me t'vërteqa, shto mirë po, qysh frimzosh, qysh t'lodhësh, qysh nuk t'kallon monotoni? Jo, nuk kallon monotoni, nëse din mu stërvit, po me nejë zidë mas fitnessit, jep shumë mundësi, ka mundësh lëlloj makina, lëlloj ushtrime, me ndryshua. Tanë edhe të në kohën për paran, të në kohën shka në shkallë-shkallë që mund është me bo me nëj aktivitet fizik ma intenziv e ma intenziv. Sa që ti të kohë mund është me improvizu dhe me bo ushtrime edhe vetë? Mund është me bo vetë, mund është adin qaj e dohet interesant. Këta e kuptoj, kur do është mu primzu vetë, kur dhjen momenti kur ti me bo ushtrime ose me ecë ose, po me qenë rutinë, me qenë pjesë obligative për 21 vjetë, s'po mu i mja gjithë alo formullën qysh? E, do me thonë, do shme dasht shumë, do shme dasht shumë, këtë sport definitivisht do të me dasht shumë, për me, se nuk është sport i letë, është shumë i fështirë, si do mos nëse dënë mu pa puna jotë, se ushtrojnë me nëjë nalte, ku me ditë sa përqenë njerëz dhe në botë, nështëta, për minë 10% që i mirën me një farë aktiviteti fizikë, mirë po, kur dënë mu pa prej jashtë, kjo është ma shumë se profesion, kjo pasione. Po, atëherë duhet me pos kujdes edhe në ushqim, duhet normal një fari... Gjumi. Po, me flajt ma mirë, me ka një stërvitje ma intenzive, jo veç me shku sa për rekreacion. Strikt, duhesh me qenë strikt. Po, dhe me thonë, dhvim është pak me mundimshme në atë kuptimin, kur do në dhe mu pa puna jo të prej jashtë, mu të pa mus kujt e vzatum që i kinë të ropë, atëherë duhet. Nuk është një, sikur për dikush që shkon edhe ka rekreacion, vrapan disa kilometra, ose ecë, ose ushtron fitness, pak i bën disa ushtrime. Kjo është pjesa tjetër e pasionit të grupit tjetër të njerëzve. Po, pa tjetër. Ajo është, po, shumica ndoshta e bojnë ato, po që është shumë pozitive, menoj, se aktiviteti fizik ka shumë dobi. Kjo është edhe arsyeja për cilën ne sot vendosëm që të bisedojmë për rëndësinë që ka aktiviteti fizik në shëndetin tonë. Do të thotë si aktivitet fizik pa reqeq, ose mund të themi ashtu, vetëm si aktivitet fizik dhe kur a i duhet të bëhet pjese rutinës e përdiqëmëris dhe e regulave më strikte. Po, unë menoj që aktiviteti fizik është diçka i që është i pandashëm edhe që lidhe direkt me shëndetin tonë. Zotin njëri unë e ka kryu me lëviz me hecë faktikë. Pa tjetër, pa tjetër. Qëtu është arsye, ta është normal teknologjia dhe njëra e jetesis që ne bojmë sët, dhe pëthonë ka ndiku shumë negativisht, sepse gjdo herë ma shumë, po paksot aktiviteti fizik, nuk po kina nevoj asë me bo pagesa mo, shtu me shku dikun me esë, pikrin krejt me telefon, krejt online, gjdo sen. E keqe e krejt kësoj. E keqe për neve, kështu që edhe nëse një orë nuk e bën aktivitet fizik me nëjë gjatë ditës, për truptonin atër kanë më shfaq shumë efekte negative dhe kime pos probleme shëndetsore, të fillu me diabet, me hipertension, me... Unaza, me osteoporoz, me mbipesh, me gjitha. Kështu që, mendoj që aktiviteti fizik është ashtu edhe duhet shikohet, sepse shumica e mendojnë, thashtë si kur puna ime që veç me pas një truk nga jashtë, jo se kjo është loks, një pamje mirë jashtë, është thjesht, ajo është pjesë luksit. Kjo është diçka dhe shumë profesionale, mendoj. Po, është profesionale, ose ata që stërviten për gara, kompeticione, ose thashtë dikush që e dënë shumë, si qiftim që nuk më ka interesu as një herë garat, më marë pjesë, më shty medikam, po jam shty 21 vjetë me vetën, edhe shty në hale, i qesë, dhe me thonë, qëllime, merita e boni një pytje shumë mirë, që qysh motivosh, është shumë e vërtit që është shumë shtirë, se thash është nuk mund është me thonë, hajtë, me bëj një stërvitje, sot edhe okej jam, adin, unë e të në koni qesë vetit qëllime të reja, për shamëll, para 10 vitëm nuk më kanë bashkë, tash, si jam. Kam qenë, nështë ta me pesh pak ma i letë. Ka 2-3 vjetë që s'ke qenë në studio nëse s'gaboj. Po. Mirë po, ke ndryshim shumë të madhë nga jo ku dheri tash. Jo, edhe ku me ditë sopë, nështë ta e në 2-3 kg, po më njaftojnë. Po. Janë, në gjëbolimi ma shumë. Po, i qesëm gjdoherë vetit, apo kuptan, po flasë personalisht, thuhaj të bëj
të arri këtë pesh, pasaj kërë arri në këtë pesh, hajtë arri këtë forcë, hajtë arri këtë qëndrushmëri, hajtë vrapoj, ku vrapu 20 minuta, pezom 30, hajtë t'i bëj qikash kalori për qikash minuta, i ku mba 500 kalori për 30 minuta, hajtë t'i bëj 600, thashtë të nkohën është pa kufi, dhe më thonë, më nështë sa dush, të nkohën shtyësh me vetën, ku jëmë konë 8% body fat para 10 vitër sot jëmë 4%. Unë e kam ide shumë të mirë. Kjo është ajo që i qetë të nkohën, që lime vetës, vetit, edhe për mëmri që ajo edhe të motivan. Ma mërme e njëse... E kam një ide shumë të mirë. Po, sa shtyësh me vetë vetën të nkohën, po. Edhe je në aleancë shumë të keqe me vetë vetën. Merë e shpatin, shty në bashkë. Po, përsa shtu kështë kumë gonë. Besa që ajo ma mirë i konë. Po, ja, e ajo është tjetër. A mundon më shtime besni i konë. Ata e... Po, du bëllë njështë një vjetë. Ata e njerë që normal i pëlqejnë garat, pas taj kur dojnë më shtyme tjertë, nëse kom pasë në gjak ato prej fillimit, edhe pse baba im ka qenë kampion, shtatë herë në Kosovë, edhe ka qenë garus, edhe themelus është i bodybuildingut. Shumë interesant që ke mujtë për kas shumë zxatë do tëtë me... Po, që ata krejtë që ditën qysh, adën qysh për të sena e motivojnë vetën se Edina... Po, se Edina kina me shku në gara, adën, edhe qysh për thua kam më shtinë me shpatin nëse me të kanë tjetër. Po, ty se ki kërkam për balë, adën qysh, po, unë e kom pas vetën, së të herë, e kom thuj që atë besnikun e vjetër, e kom drejq, e kom dryshu, e kom përmisu, apo përdan. Edhe menej që ajo du të në talë për i mrençmet, nuk më nështë diçka më bo garus nëse nuk je për i mrençmet. Unë e si jam garus. Që saj bisede, më kom ju shti juve dëve me bo një garë shumë të vogë. Am prem tani që po? Ku pe dent i qka. Ma mërmene, e se s'kira shumë, a s'kota s'me me bo. Apo prem tani pra? Ajde, s'kira shumë, borën, borën. Shkur, shkur, pështë shokuën, sa ashtë. Se përdu me folë edhe pak për aktivitetin fizik, pas kom ko. Pa qka, pa cilin aktivitet fizik nuk bën ditë sotit me jetu se cili person? Poj, unë menoj pa... Pa ecje? Pa ecje. Pa ecje, pa vrap, nështa, nëse ki mundësi, nëse ta lejon shëndeti, sepse... Po flasim për njerë që në shëndosh, apo ata që e ka nëjë smundje dhe që ecja u alecon, dhe të konsultat ata du të mi pas me profesionist. Pa tjetër, se ka disa që, për shamëll, nuk ja lejojnë puna e gjojnëve, kam probleme me ligamento, ose lëndime ndryshme, ose probleme tjera, që nuk ja lejojnë edhe vrapin, po në menaj që edhe vrapimi, flasë personalisht për veti, unë e shumë relaksona kërë vrapaj. Ecja, okej, edhe ecja më nimon shumë. Ecja e shpejt, në të shumë. Ecja e shpejt, ecja kështu në është ta natyrë ma shumë se shë, mirë po vrapi, e kom fjallë në fitness mu, ma hje këtë të kestit që thojnë, ma nëzirë stresin krejtë. Adel, jashtë palestrës, besnik? Nuk kam shumë ko. Një ko ma herët e kam praktiku, nuk kam shumë ko. Ma shumë rana? Ma shumë rana vrapaj, po, vrapaj në tredmel, po vrapaj shpecis malë. A është shëndechme kjo vazhdimisht me qenë brenda në ambient? Në byllëra? Në byllur, po. Nuk është shumë shëndechme. Normal, nuk është shumë shëndechme. Për ato dhe po më interesëm? Shumë, shumë gjatë. Shre, nuk del jashtë. Dal, dal, vikend pa tjetër, mirë, po kam shumë punë, shumë klienta dhe shumë... E shfrydzon, po, e shfrydzoj, dhe me thonë që atë kosa jem rana, pak të një bëj një orë e gjysë varsësht aktivitet fizik, shtu që jam okej, adhen, mirë, po ka njerë që nuk dalin kor, ajo është shumë keqë, jo, unë e kam vikendin t'lirësht, unë e dilën, do shtë adhët prempe, ka njerë, i kam 2-3 dit, ja bëj off vetit, dalë, shëti në asë, nuk rrjas një minut në shpe. Thjeshtë se jam që ato i kompenzaj, që ato 4-5 dit që jam byll, tane me 2 dit veç jashtë, edhe jam okej, e bëj një farë balonci. Unë e mërita zakonisht, nuk hecë e mas nuk ngojmë, në ngutëm. Unë menej që... Sa ke që ngutëm, mi po e fetë mire, e nxere mire. Ja, unë menej që është do mëzdoshme aktiviteti fizik, nuk më nëshmu një mirë asë psikisht, asë fizikisht nëse nuk... Nuk ecë të pak të një gjysore një orë në dite, nuk e bën një aktivitet fizik. E që së është e vërtej që s'mundesh, se cili mundet? Mundet se cili. Mundet se cili, mirë po. Mani men që ditë 5 hodë e shpatin fitness. Se që kom pauzu një farkohë edhe unë e kështu. Është mirë mund. Unë me folë për ty, se po më jenë keqë, dhe me thonë me folë që e kelon krejtë këtë farpune. Ja, mirë është mu merë me... Ka probleme, ka, ishte Ramazani dhe... Lili Ramazani u kontajsh. Arsye ka gjeth, po... Ka arsye, mësua që to ki me bo pompa, i ndëshku mire. Okej, bojnë. Ka arsye, ti po mirë është me... Gjdo herë me gjithë një orë profetit, po thëmë nëse... Në varë që shë shëshën, njerës... Tha shpesher e shikojnë si loks fitnessin, nuk është ashtë do. Nuk menoj as pak. Du të me shimë pjesë e pandashme, pjesë e përdiqëmëris. Pjesë e nevojë, në thashë ma mirë është me bo ushtrime se me ongër ushqim, është shumë e vërtet se pa ushqim, që shpo thua dhe vetë, Ramazan zdisa orë ke nejtë dhe ke funksionu shumë okej,
Mirë po pa aktivitet fizik, gjdo sen fillon mu përketsu me në imrena në organizm, qarkullimi i gjakut. Je ma i lodhër, pastaj edhe normal edhe psikikisht një është pak ma. Ma keq, ki ma shumë negativitet. Po, ki ma shumë negativitet, kështu si person, me noj krejt njerë që astërvite, në bojnë stërvitje, janë krejt pozitiv. Arsuja është e thjerë se nxjerë negativitetin, edhe dyta është që e stimulojnë trupin me prodhu serotonin, hormoni lumturis. Po, e stimulojnë shumë, dhe me thonë, ushtrime, ca serotonina. Na përmarëm serotoninën, kështu, heq, nuk përna vinë. Qështë dina merë, që tu na vetë vetën më represnik. Po, po. Një vëdesat ju thëtë doktorit, do një më ushtru. Na ka thonë, moti, po na heq. Dhe vaterja bë një skip. Ko që doktorë, së këmë po moti. Êshtë mirë, si shëshni mu... A mu vetë disu që më smelon në qatë fazën e fundit me shku, e kam fjallën për njerës tjerë që kanë probleme. Unë personalisht jam shkollu dhe jam su që me punu në parandalem, ju në trajtem. Tu është esenca, ju në trajtem? Jo, në trajtem e shkolla e fundit nuk i qarë është diqka e domëzdashme që është pa tjetër, të nuk më në shpajpi ma që ato pilula nëse veç është shfaq një problem, shëndetësor mirë për me punu në parandalem, dhe me thonë më ushqy mirë, me bo aktivitet fizik, më s'marë dhe aty, kur vjen aty e ki pa tjetër, nuk i qare, po thjesht nuk... Qika ikë? Po, po thjesht nuk ban kur gjëme ato, se sa do që ti mundosh prapa ajo mbetet aty. Jo, rastisht, një promovojmë shumë shpesh tema tila dhe thët, po kemi dëshirë ka njerë me bo shaka dhe me lujtë rolin, si kura i hoxha që thët, bë, qka thëmën, e mës bë, qka bëjon, për ndryshe, na bëjmë aktivitet fizik, jo shumë shpesh, po e dim që duhet dhe me tënë. Jo shumë shpesh, njerë në 2-3 vjetë. Besnik, po më interesant dhe një qështje me e sharu e shumë, që kovit fundit ka shumë njerës të cilët veç që ka ndryshu këtë mentalitetin për të mirë, edhe bëjnë aktivitet fizik, bëjnë ushtrimet ndryshme mirë, po jo qdoherë ja qëllojnë ushtrimet të cilat i bëjnë për shëndetin e tyre. A është rëndësishme që të konsulton me një nutricionist para prakisht, apo dhe me një specialist mjekësisë për gjithshme, ndoshta me ditë si e kanë gjendje në veç shëndetësore, sepse ne jemi të prim që check-up-at i bëjmë rral e më rral, me ditë para se me fillu një aktivitet fizik, apo bëjmë mirë, apo bëjmë keqë? Shumë është e domosdoshme, menej që gjithë këmë botë, për këtë arsye dhe unë kam hapë zyrën që tashë disa vite, e kam për konsultime, dhe me thonë të hapën, kur këmë botë nuk janë njësë kërkush më ushtru fitness, nëse nuk ka një uri, nëse nuk ka një uri, në kryen veti, kërkush. Asë kërkush besëm, përveç njëve, po, të na vinë edhe jam mërmenja dhe i hinë krejt, makina vrenë, edhe ma 10 dit nuk vjenë se merë kalje ekstremet, muskive. Jo 10 dit? Ose, po. Po kur më hejtë? Ose kur, që shpothuti po, ka pos raste, ka pos raste që jenë ngarku shumë, ju ka ra sheqeri dhe ka thonë, wow, së të ka kësë për të për mu, të po dekshe. Po, nuk des, po. Te kjerizi me. Ka dalësh, ka gradualisht, apo këptan, kështë që, po, është e domëzdosh me gjithë këmë botësh, po thamë edhe tu e po që unë e kam qef me për cilë trendin botëror, e kam mapë zyrën edhe jam i apën për konsultime, pëse panvarsisht, thash, je filestar, nështë ta kur farë problemi, s'ki mirë, po edhe disa të avancum, besan mund t'jesh filestar edhe nuk e din që mund t'kesh probleme, për ato po thajmë, a shumë e rëndësishme një konsult me profesionist? Po, një konsult se para fërsisht unë ju epi udhëzime qka do të me bo, normal, kur shkom fitness. Pa shumë njerës të cilat e vërtetojnë më pas e kam probleme me zamrën po e zëm, por që s'ka një uri sepse nuk kanë shku asë njerë me pasë si është gjendje e tyre. Normal, ka... Dhe organe tjera. Qashtë, po ki problemet shumë ta që kanë probleme me tëroide, janë gjendot tëroide që nuk e din... Që shumë e shprejhore. Po, nuk e din shumica, mirë po nëse ka prej atyre që i majnë dieta dhe nuk funksionojnë shumë, atër do të me... Pa tjetër me kontrolu gjendron tëroide se mundohet që kanë problem, pak të në disa raste i kam zbulu gjatë konsultat me klientë. Më kanë të regu krejt që ka hajnë edhe këmë logarit, sa kalori konsumojnë, pasi e akumë bëtë testin e metabolizmin të kam bëtë që me që ato kalori që qaj klient i konsumon, do të pa tjetër me unë pesh. Edhe nuk ka unë pesh, i këmë thonë, e ki kontrolu në herë gjonda të rëjde se së pëmë do këtë diqka normal e ki puna jotë. Edhe veshme se kena i të ullë, diqka u dasht me hupë, jo nuk i kam kontrolu apo
Unë po të sugjeroj, me bo, kur i ka bo, i ka dojt që i ka problem. Edhe mas një kohë kër ardha, kam fillu me terapi, kam fillu me njerë me ram pesh, edhe ju ka përmisu krej gjenja. Kështu që po, është e mirë një konsult me dikën që po, që ka përvoj. Po, thash ka dhe prej atyre që po më vjen shumë mirë që jemi vedisun këtë aspekt shumë, se une qdo herë bëj, unë kur kam qenë shkollë të mesme, tash llogaritë e para 20 vite, më dhe ma tepër, i fshifshim të hujt duke vrapu në ngërmi. Keshëm e ta. Keshëm e shumit, a une jo asë njerë se unë një mritë në atë fryma, po kuptan? Ti të ugëzu. Po, një dy, a bëshin mirë po sot, kjenë krejt, ata nuk jenë të hujma, jenë krejt të hujt, jenë krejt shqiptar. Po, ne jemi pjesën e të në që që është shumë mirë, po thonë, po vjenë mirë, që ashtu edhe për konsulta, kom shumë njerë që vinë, janë t'interesu, ma dje edhe ata që i kam përvoj, besëm, kanë, ka ashtu 2-3 vite dhe vjenë, thotë, besnik, kom stagnu, bre. Adin, kom stagnu, jem që 2-3 vjetë, kom përparu, i kom stagnu, apo qka po thonë me bati, qka me ndryshu, që është shumë mirë se për deri sa disa trajnerë tjerë, ose disa njerës tjerë, ju sugjerojnë me marë substanca ilegale. Po, me shkatru vetën, me marë steroide, me marë diçka tjetër, por me përpa, a, jemi e të këtua, do shme pi diçka, nuk më shme përparu ti ma. Kjo bojnë bajat, që është shumë ketë, se unë e tashë që 21 vjetë, edhe hale përparaj, unë shme përparu, nuk më shme përparu, po, edhe naturalisht qashtu. Pas tjetër, po. Kështu që nuk më do të qatë njërë, po, mi vedisu njerës dhe se mi dohet pak ma ndryshe edhe po më vjen mirë që gjdo herë dhe me thonë jenë vedisu edhe jenë të e kuptu rëndësin edhe të ushtrime edhe të aktivitit fizik. Faleminderit shumë Besnik, duhet pak ma shpesh me bisedu për tema tila sepse ma ndaj s'pana dalim minutat. E unë s'pëdu me hy në tërmin t'laj me ve, pa i po të po, mba të i bo, ju dhe. Po, asë pa problem. Për të besnikun kjo shumë e tjerë. Po, mërë, së është problema. Shpatit që vjen, bashkë më një, që me bo. Bashkë më shpatit me motivuar. Me motivuar. Nuk o marë, se ti nuk jemë su me bogarë. Ja, zingjirat lej. Ja, i ka letët. Pa, që shpatën? Dytë bashkë që shtë? Dytë bashkë që shtë dutë. So, co, pa. So, gjej. Ju së gjevni, dhe t'lovni. Dhe i lojnë Kumë si fitana? Kumë si lezullajme? Besniku tek shtash ja ka njës mundze. A di shush, qas shumë keni bol, bol është bol. Sa s'mu ka rëzum shpati. Mojem se si mirë. Bol, bol e bërë. Falemderit. Besnik, thanks shumë, a, edhe njerë, që që ndonë. Shpat nuk e besova që që ka të shumë unë është me bo. Unë e përja nga shumë, po e me tesha shkollës. Falemderit edhe njerë. Falemderit për ju. Edhe besoj edhe për shikuesit me qenë motiv shumë i mirë. Vazhdojmë pas pak, lajmë atë e orës 11.